Dita e pavarësisë për Hashim Thaçin, Kadri Veselin, Recep Selimin e Jakup Krasniqin me shok që ndodhen në Hag, natyrisht që është e trisht. Por jo dhe aq, pasi në thelb të gjithë ata po kërkojnë ndoshta sakrificën finale për Kosovën. Në fakt e kanë thënë edhe vetë dhe është normale, se tashmë të gjithë e kuptojnë se ky proces është i stisur i nxitur nga Serbia, nga që kërkon të krijojë një përbindës që është UÇK-ja dhe një viktimë që janë serbët. Një proces që është e sforcuar dhe sado që të zgjas nuk do të dëmtojë të akuzuarit, thjesht atyre do t'u jap mundësinë të rrëfejnë me detaje çfarë ata kanë bërë në luftë. E në një luftë ajo që mund të bësh është betejë, mbrojtje, sulm, diversione e të tilla. Si komandant, krerët e UÇK-s arritën një sukses shumë të madh pasi bashkëpunuan me Perëndimin dhe e çliruan Kosovën. E bënë ish provincën e Serbisë dikur krahinë autonome, një vend me protektorat ndërkombëtar që po shkonte drejt pavarësisë. Në vitin 2000 komandantët hynë në politikë, Hashimi e Kadriu me PDK-n, Ramushi me AK-n e të tjerë së bashku me bashkëpunëtorët. Dikush kishte hyrë në UÇK nga organizata parapolitike, dikush nga shoqëria civile, dikush nga rrjetet e tjera, por të gjithë hynë për një qëllim. Implantimi i tyre në politikë nuk qeli në arë, pasi pati mjaft faza e diskutime. Komandantët Thaçi i pari ishte protagonist në Rambuje, konferencë që vullosi ndërhyrjen e NATO-s në Kosovë, por jo pavarësinë. Megjithatë, nuk kuptoi atë. Nga Rambujeja doli rezoluta 1244. Më pas çlirimit në vitin 2006 erdhi paketa Tisari, ku Kosova merrte pavarësinë por pranonte në zemër të saj atë që Serbia e quante Jeruzalemin e vet, që nga manastiret e enklavat që institucionalizoheshin. Por kjo ishte pjesa më e vogël e së keqe, se madhja kishte ndodhur që në 99-ën në hundën e ndërkombëtarëve, e për të cilën komandantët zbën as gë kasmëk, që ishte ndarja e Mitrovicës dhe tre komunat e pavarura të Zubin Potokut, Zveçanit dhe Leposavicit, pra një Serbi ose më shumë se një Serbi brenda Kosovës. E ky natyrisht ishte një problem shumë i madh për shqiptarët, për vetë Kosovën, por edhe për situatën në logjikën gjeopolitike rajonale. Pra komandantët e pranuan një skemë e cila dukshëm ishte një kolonë pest brenda Kosovës. E dinin padyshim, por nuk e ndaluan. Këtu një pesh të rëndësishme kishte natyrisht edhe Indiri Ibrahim Rugova, i cili saqë gjallë ishte njeriu më i votuar dhe më i dashur në Kosovë. Ndroi jetë fatkeqësisht në 2006-ën dhe erdhëm tek pavarësia, ku Ramushi, pasi ishte në Hag, nuk ishte prezant. Lavdin e mori Hashim Thaçi dhe Fatmir Sejdiu. Asnjëri nga këto lider nuk janë ndjeu për koncensionet që i bën Serbisë, koncensione që do të vijonin me demarkacionin dhe asociacionin. E vijuan me arrogancën e së drejtës së pavarësisë, e vijuan me krijimin e elitës për rrethyre, me të drejtën e qeverisjes për hir të kontributit, por në fakt kontributi që ata dhanë u shpërblye me votë, e pas votës ata duhet të tregonin me vepra vizionin e tyre, që rezultoi mangët e natyrisht e kthyen besimin në shpërblim. Komandantët ishin të tillë se ishte lufta dhe u shpërblyen për kontributin, por nuk mund të kërkonin gjithmonë siç bëjnë edhe sot, të mirat e asaj që kanë bërë për vendin, se në fund të fundit nëse e kanë bërë për përfitim, atëherë nuk janë politikan, por biznesmen. A, pas kalvarit të Hag, nëse fitojnë, mund të nisin një dialog të ri me qytetarët, por duhet të flasin, të rrëfejnë, të përgjigjen e të tregojnë se çfarë kanë bërë e çfarë nuk kanë bërë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.